Të shtojmë subvencion më tepër në vitet e ardhshme, vitet e ardhshme për Blegtorin. Mendojmë krijimin në një budget 3, nga që jeni edhe zonë turistike dhe vinë shumë turist nga Tuj dhe venda, sa zbatojmë me prioritet madhë se duke zhvilluar turizmin malor, rritën ekonomit e vogla, zbutët varfëria sa do pak. Pavarësisht se kundështari jonë thotë, po e qenë ligë në bashki, në qytetin e Peshkopis, ne prioritet do kemi zonat rurale se këtu është edhe përqendrimi edhe i popullsisë më tepër. Kanë ofendu popullin e Krajinës, popullin e Dibërës. Ti thush mua rremi trafikant droge apo ti thush mua rremi populli Dibërës. Por normalisht ju e njihni dhe ata tregojnë që nuk kanë çfarë thon fare për alternativën ton dhe vetën shpifin. Zgjedhjen e keni shumë pastër, edhe fati ja kanë ndihmuar, është numri 1 në fletën e votimit. Zgjidhni njëshin dhe jam i sigurt që mua rremi do jetë vërtet njëshi dhe do të jetë shërbëtori juaj deri në fund. Partia Demokratike do të jetë për shumë vite në pozitiv. Pasi Partia Demokratike është bërë atë që bëri dhe populli shqiptar nuk i beson më. Kalaja dot, duhet që të mobilizohet për të votuar për kryetar bashkie këtë djalë të shkëlqyer.